Ministrat e jashtëm turk dhe grek i kanë bërë thirrje të premten komuniteteve të ndara etnikisht në ishullin e Qipros që të rihapin sa më parë bisedimet paqësore. Ministri i jashtëm i Greqisë, Venizelos dhe homologu i tij nga Turqia Ahmet Davutoğlu deklaruan në një konferencë të përbashkët shtypi se komunitetet qipriote, greke dhe turke duhet të gjejnë një marrëveshje të përbashkët për të nënvizuar parimet bazë për zgjidhjen e problemit disa dekadësh qipriot. Greqia dëshiron zgjidhje e cila do t'i lejojë Republikës së Qipros që të trajtohet si shtet, një antar i Kombeve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, tha Venizelos pas takimeve bilaterale në Athinë, duke shtuar se çdo zgjidhje e propozuar duhet të ratifikohet përmes një referendumi gjithpopullor. Shefi i diplomacisë turke Davutoğlu nga ana e tij tha se Turqia është e gatshme që të kontribojë në gjetjen e zgjidhjes për Qipron si një prej fuqive që garanton paqen në këtë ishull. Bisedimet paqësore të mbështetura nga OKB-ja kanë ngecur që nga marsi i vitit të kaluar, pasi të dyja palët nuk arritën të tejkalojnë dallimet në një varg çështjesh, përfshirë ndarjen e pushtetit dhe pronës si dhe të drejtat territoriale.